Ka mjaftuar një gërvishtje makine që 22 vjeçari Erjon Lilaj të goditet disa herë me thikë e më pas të humbi jetën në spitalin Ushtarak. Familja Lilaj ka hapur dyert e mortit. Erjoni përcillet nesër për në banesën e fundit, ndërsa baba i tij Ismail Lila për një raport tregon momentet e fundit me të. Shkova, takova djalin e putha, kuptohet, gati më rënë fikë të rashën tokë. Mundet shkëmbeni një fjalë të fundit me të? Nuk mundesha me shkëmbeni se ai nuk friste fare, ai ishte doktor që më dhanë asë një shpresë. Gruja, që është vleznit dy fmi tjerë, që është vajza, që është miqte, shok të Erjonit, që është një Erjonit. Është një bombë, si me thonë, është zorë që ne të arrujmë djalin tonë. Kena pas probleme me njeri, unë kërkoj të vetëm drejtësi ka shteti, kërkoj të najapi drejtësin, ashtu si që në takonë. Ngjarja është shënuar pasditen e sëintes në rrugën Siri Kodra në Tiranë, ndërsa policia ka arrestuar si autor Sherif dhe Besart Latën, babë e birë dhe ka shpallur në kërkim djalin tjetër të familjes Lata, Sebastianin.